Engjëjt rrin pranë të moralshmëve, ndërsa shejtanët larg tyre. Ky është një virtyt i madh që u jepet atyre që kanë moral të mirë, sepse kur shejtanët qëndrojnë larg tyre, ata në këtë mënyrë qëndrojnë larg punëve të këqija. Në anën tjetër, kur engjëjt qëndrojnë pranë tyre, rrjedhimisht ata janë më pranë punëve të mira. Argumenti që e pohon këtë është hadithi, të cilin e përcjell Ebu Hurejra, i cili thotë: dikush e shau Ebu Bekrin në prani të profetit. Në ato momente profeti habiti dhe buzëqeshte, por kur e teproi, Ebu Bekri ja ktheu. Pas kësaj, profeti, paqja dhe lavdërimi i Zotit qoftë mbi të, u zemrua dhe u ngrit për t'u larguar. Ebu Bekri e ndoqi nga pas dhe i tha: O i dërguari i Allahut, ai po më shante dhe të ishe i pranishëm aty. Kur ja ktheva disa fjalë, ti u zemrove dhe u largove? Profeti, paqja dhe lavdërimi i Zotit qoftë mbi të, ju përgjigj: me ty o Ebu Bekër ishte një engjëll, i cili ja kthente sharjen atij në vendin tënd. Por kur fillove t'ja kthesh ti, atëherë u afrua shejtani, dhe unë nuk ulem aty ku qëndron shejtani. Më pas ju drejtua Ebu Bekrit duke i thënë: O Ebu Bekër, 3 gjëra janë të vërteta. Ai që e duron për hir të Allahut pa drejtësinë që i bëhet, Allahu do ta ndihmojë atë ditë dhe do ta ngrejë në grada të larta. Çdo njeri që hap derën e dhënjes, duke pasur për qëllim lidhjet farefisnore, Allahu do t'ia shtojë atij pasurinë, ndërsa ai që hap derën e kërkimit me qëllim që të shtojë pasurinë, Allahu do t'ia shtojë më shumë varfërinë.